kuzhinë me lindën për të gatuar këto mini strudel me mollë, që janë mini strudel shumë të mira. Çfarë ka zonjë? Jemi okay? Kush vesh? O që që vesh, për zotre. E, ta shime muzik po vejnë për parësën. Bëm dhe për parësën dhe bëm i gati për të gatuar mini strudel. Strudel ka, strudel ju e dini, është ka evoluar pa diskutim, po është një ëmbëlsirë cila është tradicionale austriake. Shumë e mirë. Shumë e mirë është. Ka evoluar sepse ti kur bëhe me lëvoshgat e mollës, pra nuk bëhe me mollën, po përdoreshin pjesa tjetër e mbetur e mollës, përdorej, tasim shumë kur është shpikur. Tani sigurisht do pjesë shumë të rëndësishme të mollës. Ne do ta kthejmë në formën e mini strudeleve. Po, së çik më praktike. Po, patjetër. Kështu që un po them pak për bërësit tani. Dhe menjëherë nisim me realizimin e kësaj recete. Atëherë, receta e parë për sot është mini strudel me mollë dhe për realizimin e kësaj recete ju nevojiten 200 gram kosi trash, ju duhet 270 gram miell, një lugë vogël fryrës tortash, të këtu. Kryp, 60 gram gjalp i ngrirë. Unë e kam lënë në frigorifer, po, në ngrirje, po. Duhet gjithashtu për mbushjen 2 mol, 1 lukë gjalp, 2 lukë sheqer, 1 bustin vanilje, 1 lukë e vogël me kanel. Po. Dhe në fund për t'i lyer, duhet 1 e verë veze, 1 lukë qumësht dhe 2-3 lukë sheqer. Ke kemi. Veza është larë dhe paska përfuguar aty, po e marrë tash. Pa me rakë fare. Se më duhet në fund fare. Duhet në fund, e kemi kolaj. Se e vura për t'u larë dhe harrova tash. Në fund fare se kemi kolaj. Nisi me brumi njerë, se brumi është i rëndësishëm. Tani, lasim pak për brumin. Tash i brumi, po, po i largoj unë këto këtu atë. Atëherë brumin ne duhet si më shpesë, unë e kam përgatitur që më parë, po do të atregojmë si do të përgatisim edhe zonjat. Atëherë, ketasi, do të hedhim mjelin me sit. Ke hapur, Julka Gramo ka hapur një debat tjerë zakonqëm në faqen tonë në shtëpin tonë pikë të këta, dhe po në shkruajnë pa fundë. Dhe po, na shkruani dhe na jepni dhe ju idenë tuaj për këtë punën e funeralit, se lindin nga dita kombëtare e funeralit. Vazhdojmë, vazhdojmë. Pa kryp, do të hedhim fryrësin me sit, edhe kosin, pa, këtu, i përzijem një kështu të thata si që kemi. Të thatat? Pa, gjithmonë e bëjmë këtë punë, sepse përzijet më mirë krypa, fryrësi, dhe do të hedhim kosin. Kjo është një recetë shumë, shumë e thjeshtë. Edhim gotë të kosit. Po. Sekretin e ka ke kur tapet peta. Po. Kjo të ashiku. Aty duhet më ndishti me vëmëndje. Se kjo është shumë... E mbrumi është bazik. Po, bazik. Të ashiku është konë shumë në mod, ka vite që e përgatis, po të ashiku ka shpërthyër kjo kylloj mbrumi. Se aqër, sa bëhet virale njërë dhe... Ok, tani, du të sigur zëmë mbrumë bëreku. Naturisht mbani pran pak miell, nëse do ju duhet, më shtesë tu për moment. Pa morek, merak, morek, bërek, morek, bërek. Po, s'thash bëreku, atere pra, sikur do të zirë një brumë të but, bëreku. Dhe do të alini, në basit të bashkoni, do më thënë, dhe të punoni një 5 minuta në tavolin, që të bëtë që i lëmuar mos ketë rruda, etjere, etjere. Do të alini të pushtoj gjusë more, i mbuluar në... me një plasmas kushine, me një pjat, me një... Me qëfar të dëshironi ju? Po. E kuptoj. Ndërko, ndërko, po thoja prapakun për para... Alban, mund më bësh një pun të lutem, ato mollët, po të me qërosh që të mos humbim konë. Se doja të përfshia pak edhe publiku në ato qëfar tha Julka që e nisa pakun për para, po ju, do të donit për shumull që funerali juaj të ishte... ku njerëzit të mbajnë zi për ikjen tuaj, apo të gëzojnë për ditët që kanë kaluar me ju. Edhe po flasë për funeralin, flasë në mosh madhore. Nuk po flasë për këshu. 100 vjeç. Që që nga shkruani, si të ta preferonit? Dhe preferonit kështu si Julka? Ok, pak të matë, për DJ me gjëra, Julka me thënë të drejtë. Po, për nga do, këshu, Julka më do dhe balerinat. Si se pyëta, mba se do dhe kubiste. E, të shë po të apy që po dhe thosht e do një këshu, ju dhe preferonit kështu, apo dhe preferonit që njerëzit të mbajnë zi për ikjen tuaj, apo të gëzojnë, le ta themi të lumturohen për ditët që kanë kaluar, sepse vdekja është sigur të këtër, për ditët e bukura që kanë kaluar me ju. Na shkruani në shpinton pikë të ca. Pra, e punoni 5 minuta, e lini të mbuluar me plasmas, me pjatë, me qëfar të dëshëroni ju, dhe letë pushoj gjusëmore. Tani unë do merë
pjesën tjetër, këtë po e lë këtu, por laj pak duart. Po patjetër. Unë ndërkohë po qëroj mollët. Ti kemi gati se dihet, kemi duke bërë strudeli dhe strudeli bëhet me moll. Molla dhe kanella janë dy elementët që nuk duhet mungojnë kurrë në një strudel, është tipike. Ta pastroj dhe... Po marrë dhe vezën që më kështë shkuar, andej, po. Masi ishte larë. Masi ishte larë. Shkoj po. Veza u la vetë, dhe harroj të vinte. Umbi rrugën. Umbi rrugën. Atere, okej. Okay. Pra, praktikisht kemi të reguar se si realizohet brumi. Brumi po, që baza. Për efekt kohorë, si që tha Linda, ne nuk mund të rrim të apunojmë, të amam si shduhet e tjere tjere dhe të alëm që të vijë gjysëmore, ju e dini ne jemi live dhe nuk njëjmë dot. Dhe nuk duam ta bëjmë këtë gjën. Kështu që procesin e bërjes së brumit, përzierjen, përbërësit i pak, punohet deri sa mos të jetë i lëmuar, pastaj dihet gjysëmore siç tha Linda. Dhe do ta kemi gati ne pas pak. Tani unë do t'i pres mollët shumë të vogla, ha? E po unë ky që kanë çik vështira për t'u qëruar, me thënë të drejtë, nuk e di pse, ose s'm punojnë mua duart më Linda, nuk e di. Po ku ta di unë shkreta? Se di, sot ke pas ditën kështu. Po pra po. Kam pas ditë emocionale. Po, tash i po e ndezim pianurën, sepse këtu do të kalojmë në tenxherën e vogël, në tigan atë që keni juve. Mollët me gjalpin. A, dhe pak sheqer, po, të vogla. Grimca, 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 po, të vogla, okay. Po. Natyrisht mos jenë nga ato mollët të jeshilë, se s'pojnë ato. Nuk duhen mollët. Jo, jo, ato rinë të... Duhen këto, golden, golden që unë po. Qëfar të kenë, po, jo ato jeshilët, po. Ato që të kenë. Se mirë është kur molla zbutet, dhe më thëmë bëtë që këshu bëtë që me mirë molla kur zbutet. Atere, unë po jetu dhe do të shtu edhe gjalpin, sheqerin, kanelën, edhe vaniljen, i dua pra për mollët këtu në tenxhere. Kemi dy sheqera, pëse kemi dy sheqera ne? Po se janë dy procese. Oke, okay, më falë. Ska problem, se njëra duhet ashtë njëra në fundë. Mirë. I kam dara posta fatë që ta shofin dhe mi që në ndjekin, do më thënë që janë dy procese. Kuptojnë diferencën, pa tjetë. Bravo, po. Pra, mollën e presim imët. Ko ke ngrën strudelin më të mirë? Unë e drejta kur kam shkruar në parë në atje në... Austri. Në Austri, isha shumë emocionuar se do provoj shtë strudelin në original. Ta shi parë se ku e ha, e? Edhe unë Austri e kam provuar. Do me thënë, e kam provuar, por që t'jeme sinqert, më të mirin fare e kam ngrën në Francë, në i pasticeri që aty më lakë shu, do me thënë, wow, thash kjo që e ka. I mirë ishte i... Austris? I Austris, thash bare dhe se ku e ha, unë atere kure kam provuar, ishte qik me lekët këshu, këshu që... Nuk shkove ta ato vëndet, nuk shkove ati ku duhet, këshu që... Do me thënë, me këtë duhet them që jo ku duhet bëjnë të mirë. Ndërsa thash që e kam provuar, këshu atje ku duhet, okej, po, do me thënë, varke pasticeria që... Tani po, tani. Ta shumë një gjëmoj, kush është pasiqeria që ka emën për këtë, për atë? Atër, është bukur kur e lidhë ushtimin po, me... Po, pa tjetër, pa tjetër, Alba. Me kujtimet, me ushimin... Shtojmë gjalpin këtu. Po. Tani. Dhe këtu do vazhdoj të shtoj mollën, a dhe asgjë tjetër, do të shtoj vaniljen edhe kanelën. Në kështu do t'i skuqim në tigan këto mollë, do t'i kalojmë. Nuk është skuqe, po do t'i zbusim më mirë. Ndërkohë që ti bën këtë proces, po, të pengoj të letë disa mesazhe, se kanë qef që miqve tan që na shkruajnë dhe që e marrin pra mundimin të na shkruajnë në faqen tonë në shtëpin tonë pikëc, atë ja u lexoj mesazhet që mos ju gjelet hatri. Shumë dakord, unë asgjë të veçantë. Amani thot Englantina, amani, ma shikoni çik julkën, mos ka temperaturë, ju lutem. Është tull. Pse çart keqe ka? Ta mendosh ashtu pozitivisht. Të mendosh, pra ta normalizosh një gjë e cila e sigur që do vi. Jo është gjëja më e sigurt në këtë jetë. Pastaj, mi mëngjes, e kishte për Halloween, Julka thot. Sa kemi qeshur, okej. Okay. Mi mëngjes të dashur. Unë jam shumë e re dhe zduat mendoj për këtë pjesë tani, por po të regojit për gjyshin tim që roj 101 vjeqë dhe lamanet që në funeralin e ti të këndoj, dhe ashtu bë një këngtar, bëri një bejte. I themi ne, thotë e cila përmblidhë jetën e ti. Po, pra ke qi vjeqët kënohet kënë ka thëmë. Shumë mirë, shumë mirë. Shumë mirë. Mi më njësi, Julka nga shkribe farë, thotë, por dhe nga trëmbe. Savarim romantik dashke e larkë qoftë, thotë. Babi im djesë pastë, nga thoshte, më doni sa jem gjallë, se po vdicja
edhe në një kanal të më hidhni, unë s'marrë vesh gjë pastaj. Atë thosht edhe babi i një shkreti. Ama na trishtuat, po pse edhe ju trishtuam që në mëngjes sot, por edhe u shkrim duke qeshur. Për vete do doja një ceremoni të thjesht me të afërmit, pasi dhe pasi të më çojë në shtëpinë për hershme, thot, të vazhdoj një jetë normal se jeta është e shkurtër. E vërtetë di. Tamam. Okej. Pse ju, shiko, është një ta normalizojnë. Të gjitha bëjnë, e normalizojnë këtë gjë. Atëre, kjo... Flasin për naturale, në? Flasin për vdekje naturale. Nuk po flasin për pleqërisë të moshën pasi ti ke jetuar jetën. Ta theksojmë këtë gjë, po flasin për këtë gjë. Kur ti ke jetuar gjithë jetën tënde, i le gjithçka në rregull dhe pastaj bion. Linda. Atëre, mollët i gri, i skuqëm me gjalpin, me sheqerin, me vaniljen dhe me kanellën. Këto kemi edhe këtu, dhe po i lëmë që të nëzbutem pak. Okay. Kërko do të bëjmë gati tavolinë, ndërsa veza me qumshin, do i marim vetëm të verdhën e vezës, do të apërzijem me pak qumësh që do të luem para se t'i vëmë para të pishen. Ndërsa sheqeri që kam aty e spërkasim pak me sheqeri që të bëjnë më krokante. Po, kjo ishtë. Unë po të bëjmë pak gati tavolinë. Po, falem derit, Alban. Për punuar dhe shkoj unë tek mollët, pa merak. Jo, mbarova, unë mollët do t'jetë në një tas, më ftohen, sepse nuk i duat nxeta se më krijojnë problem ke brumi. Në rregull. Dhe ne tash këtu i kemi gati. Tani. Po e hap që të më ftohen. E këtu i kemi, e mirë, mirë, tash. Okej, shumë mirë. Të ta fikim. Shtrojmë këtë se të punojmë brumin. Po, të hapim qik shumë mirë Alba. Më falë. Mos ketë rudha. Jo, mos ketë rudha. Fare. Rudha, jo. Vetëm mos ketë rudha dhe në ngjitet më mirë. Okej, tani du të marim brumin. Të cilin, ti? E kam zënë dhe e kam që ku më shkoj brumi këtu. Kje kemi zënë, kemi lënë, e ka zënë Linda më përpara, kemi lënë gjusë më ore. Po, që të pushoj, po. Pra, kjo du tjetë rezultat i brumit. Duhet tjetë i butë. Të shi, duhet keni parasysh që këj brumë, do me thënë, lëshon pak nga kosi. Varet dhe se sa kosi hollësh, do me thënë, mund qëtoni pak mjel, e punoni dhe pak për para, ujo, unë të punojme me pak mjel, është shumë i mirë të shi si që kemi, por do të punojme me pak mjel, sepse që ndodhë, këlloj brumi ka këtër që kur ti e punon, pësaj Alban, a i ka tendenzë që të kryoj lakështirë. Ah, okej. Që që unë e punoj dhe me pak, e themo të e për zonjat që në ndjekin, dhe më thëmë, punojni dhe pak, po me fort, që nëse ka lakështiti, dali të ashtë i lakështira, dhe më thëmë, ky është qëllimi. Po, që unë e punoj kështu. Edhe pak, marim të mjelin që kemi këtu, dhe ne kemi gati për të hapur, ndërkohë naftohen edhe mollët. Po, dhe pastaj, thjesht, vjojmë punën. Ja, shëfti dhe pak si lakështirë kërë punë. Êshtë efekti këti brumit, i kosit. Kose. Tani, ne do të hapim këtë dhe unë do të marrë gjalpi që e kam blënë të ngrirë në frigorifer. Që ta marrë unë? Po, merë, Alban. Të ngrirëja? Po, po, të ngrirëja. Duhet shumë i ngrirë. Êshtë me një tas të vogël, po. Ja, të ke kemi, duhet tjetë shumë i ngrirë. Po, duhet tjetë shumë i ngrirë. Tani unë do t'i japë që si formë katërore këti dhe me një petës do t'a hapë. Petësin e kam këtu. Po, unë po bëj gati ndërko... Atë të verdhën e vezës me pak shumë, Shalban, falem derit, po. Edhe e hapim. Mos u shqetëso për kohën se e shofë që e shep, mund të marim edhe disa minuta nga pjesa tjetër, mund të aspostojmë i 2 minutë. Se ka malë që ta shpregojmë të marim, prandaj dhe... Jo, mund të marim edhe 2 minutë nga pjesa tjetër. Perfekt, atërë, shumë mirë. Pra, e hapim, së ku bëjmë një petë bëreku. Ne të da bëjmë këshu drejtë këndëshe, jo rumbullake. Këshu që do kërkoj që t'i japë një formë. Nëse keni nga to oklaj që janë këshu si rullë, që janë më të mirë ato për t'hapur këtë loj petë, këtë loj brumi, përdojnë një atë, sepse këtë donë qikë forcë për t'u hapur. Nuk e qënë një brumë qik i fort, do me thënë go gjafo, këshu fort. Në regullë, atër... Vashtuim pra e hapim. Kemi oklaji ashtu në këtë oklajin kemi, jemi në regullë, apo jo? Jo, jo, në mirë jemi, po e themë për zonjat që nëse kanë nga jo, le të përdorin atës, se të ndimon pak, si me thënë. Pra duke kërkuar që ti hapë.
Një lugë më the të kjo, një lugë qumë është? E, një, dy, s'ka. Një, dy. Po, edhe me mdet nuk është një shumë. Po, ata hedhë gjithën? Jo, jo, shumë. Edhe një tjetër bollë. Dhe ti përzi e bashkë? Po, edhe përzi me atë gjuhën e dhelprës. Me gjuhën e dhelprës, o? Ose me pirun, me pirun, me pirun. Po është gjuhë e dhelprës, aman? A ty ke? Ja, ku është? Aman se më përqenë që e quan gjuhë dhe elprës. Si gjuhë dhe elprës, ja, ka. E të razojmë të verën e vezës me pak qumësh, do të apërdorim pastaj për të lyër. Tani, unë si për kësaj, do t'i gri gjysmën e gjalpit, e kërkuar që t'japë që këformë më kështu, merende, që e kam këtu, do t'i gri gjysmën e gjalpit, do t'a gri këtu. Do t'i ndimojnë do një gjë? Jo, Alban, faleminderit. Pra, gjalpit duhet që i ngrirë. Pra, ndaj duhet t'i ngrirë që t'i grijet në kështu merende. Dhe i keni më kolaj. Për shëndetje nga Londra yje, jeni shumë të këndshëm, thot. Unë po e ndaj me juve. Mamaja ime ishte në 89 grua trendi dhe moderne dhe më la amanet që të mos qanim dhe donte një funeral me muzik, me muzikën valsin e Danubit blu. A, bukur, shumë bukur. Një sekund. Dhe unë ashtu e bëra, thot. E sola nga Londra duke i bërë funeral madhështor me tingujt e violinës dhe me gjithë jetën e bukur të saj në video, por dhimbja i kjesë nënës gjelet plagë në zemër, pa diskutim, pa diskutim. Vërtet, duhet të respektojmë prindrit para se t'i humbim. Bravo. Elenica, ke shumë të drejt. Shumë e drejt. Por ama, i ke respektuar dëshirën e saj. Alban, po. Tashti, e hodha gjysmën e gjalpit e griva këtu ke gjysmë e petës, dhe këtë do t'a palosim kështu. Sepse t'a hapë për sëri unë këtë të. Po. Dhe futet... Po, gjalpin e kemi brënda, do të hapë për sëri, këshu si që kam, duke kërkuar që të kryo qik edhe cepat, pra sepse e dua si drejtë kënqë, nuk ka një rëndësit madhe shumë, sepse ato pasen e do t'i presim, po, me thënë, mundohem, është me e thjesht për ta prerë, si me thënë. Do ndim për dhunë? Jo, jo, jo. Vibrumin? Jo, su kështë di ushton shumë dhunë ti. Po, që të... Të shtypet. Jo, jo, do dhunë ajo, po jo aqë shumë sa të... Jo, shumë dhunë, okej. Jo, aqë shumë dhunë. Mirë, mësuaj që së të thash. Jo, tani do të grim këtë gjalpin që kemi lënë këtu, do të agrim ke kjo pjesa mesit. Në mesë? Po, se jam baro kjo paks. Okej. Jeshtë, dhe me thonë kështë që ta të regojmë... Jo, shumë e mirë, kjo është e nevojshme për ta të reguar, se janë disa... Unë e kam thënë, ne nuk duhet thjesht të shohim për të bërë receta, por të njohim edhe të mësojmë edhe teknika. Teknika të reja. Të... Pra, gjalpi do të avëm ke kjo shtresa e mesit. Tu, se do të palosim si liber tani. Hajde, kom shia. Po bëhet peta me gjalpi. Shumë e mirë dhe për tartat kripura, tartat kambla. Pa, kjo është gjalpi. Po, është gjalpi që ne po shkrim. Që asë ne po për shivja ndetha, sham duke se i bëri me bjaf. Jo, është gjalpi. Është gjalpi i ngrirë. Ua, sa e bukur kjo. Faleminderit. Është, tamam. Duhet për këtë punë, tamam. Që më një më njërë komplet ndryshë, e? Tavolinat, pra ne thash është ditë emocionuese për mua. Po, tavolinat... Pa patu si sa emocione sot, gjatë gjithë ditë. Shumë të fort, tamam. Shumë të fort, tamam. Atërë, tani do të apalosim si liber. Pa? Marim një të tretër një avëm këshu si për, edhe do vëm edhe këtë pjesën tjetër kështu. Dhe tani do bëjmë hapjen për fundim tarën, basi kemi edhur gjithë gjalpin këtu. Okej. Pra, i apim një form këshu si drejtë këndshë, dhe thjesht do të hapim. Nuk është se do e ledzojmë. Po ty përduash? Ti përduash ledzojë. Tani, unë do të hapë në këtë drejtim këshu, duke kryer një drejtë këndë. Stërgjate. Po, stërgjate. Po, kjo që nga fantastike, se ka dhe për masat për ne që si a thekim fare, do me thënë marim vetëm 5 gacë. Do të bësh po masën e tortës që the mund tartës. Fantastike. Edhe pak kështu. Okej. Edhe një tap me kështu, edhe kemi gati për ta prerë. Pra, kjo do jetë. Ta që unë do të marrë, do marrë këta anxarin tim. Anxare? Ju meni atë... Anxarin tuaj. Atë të pizës. Qa keni juve dërshë? Atë rotelon, që i themi atë... Atë rotelon. Rotelon. Që i themi asë? Rotën, po.
Atëherë ndajmë një këtu në mes. Ne do ta bëjmë 8 copë do të nxjerrim nga kjo. Kështu, edhe një këtu. Dhe tani do t'i mbushim me mollët. Me mollët. Kjo është çik. Të u bë ministru deli. 4 orë. Okej. Pra kemi këto 4 orë tona që do t'i mbushim. Okej. Nxjerr pak tavën, lutem, më lutje. Ja, një sekond. Prit. Një sekond. Pastroj unë. Pa. Këto na duhen më jo? Jo, besoj që jo, apo jo? Jo, na duhet vetëm shqeri dhe e verdha vezës, që kemi me qumësht, tjera të s'na duhen. Na duhen vetëm këto të dyja? Po. Edhe kjo? Dhe ne tash jo t'i mbushim me mollë dhe du t'i vëm direkt në tavë. Unë do marrë dhe një furqë. Pritë. Taran, punojmë dhe ne. Param. Atëherë, unë i vëq direkt këtu në tavë, që ta kemë më të thjesht për t'i palosur. Po. Shiko si është bërë shtresa. Edhe, do me thënë, nuk karën si forma që tjenë sakta të gjithë, do me thënë tjenë një loj, sepse nuk karën si ato do palosen edhe do piqen. Tani do t'i mbushi me... A mund, a ta s'pëstoj pak që të duket bukur? Po, shumë mirë. Pa me rakë fare, është eqim të s'na duhet, ma. Shumë mirë. Dhe s'pëstojmë mu këtu, në mes. Perfekt. Atere, i mbushim, edhim pak. Mollë. Të karamelizuarat, të cilat janë bërë me kanel, me sheqer. Me vanilje. Me vanilje. Me gjalpi. Me gjalpi. O, qëti hash, tani, qëti hash. Edhe të është, na duhet për t'i lyër, furqa. Jo mua, ato strudelet. Je, dje bëshaka. I vëm pra këtu në mes. Duhet jetë molla, duhet jetë eftohë ndërkohë. Ju bëjnë një qikë më për para të proces. Edhe tani do të kryojmë të këshu si tre këndëshë. Duke kërkuar që t'i ngjisim. To natyrisht kur piqen hapen, do me thënë mos u çuditni, sepse kjo këshu ndodhë vërtet. Po e pamë edhe nga fotot në fakt, që ishen shumë ndryshe dhe shumë të shishme dhe shumë praktike. Këto gjysore duan Alban, 30-35, me 200 gradë. 200 gradë, po. Mirë, të lutëm, a mund të bëjmë diçka, se e kam edhe halën e kohës. Ja, e tregojmë që do t'i luem. Tregojmë si t'i luem. Ma e po, po, dhe pasaj këshu do vazhdojmë. Po. I luem sipër. I spërkasi me qikë sheqer, edhe kjo janë. E voilà, këto janë ministru de la tanë. Po. Mirë. Alla, zonja Linda. Ne duhet shkojmë publicitet tani. Do këthejmë i vetëm pas pak me një tjetër recet nga duart e lindës, nërko që ne bëjmë gati dhe vendosim në furë, kërisht këtë recet të parë. 30 minuta i do, tha Linda, kështu që kjeni për asyrish. 30-35, duhet bëjnë që kështu kërcësit. 30-35. Fantastike. Mirë, do shkojmë publicitet. Po, reklama, reklama. Shkojmë publicitet, nërko që ne fusim tavë në furë, basta i këthejmë me një tjetër recet të shkëllqyër.